Pretendojnë se jena shumë të kulturum. Këta, Po. këta që e shajnë fejen. Shumë Këta që na shojnë, demokrata. po. Pse Civilizim. Pse pse i rrejni be njerëzit? Nëse njerëz më primitiva që mund me ekzistu në dunja, jeni ju bre. Se ju nuk pranoni përveç se ngjyrës juve. Ju nuk pranoni përveç se formatit juve. Po qysh be qysh mundoni me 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 përkufizu ato ligjet e, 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 e natyrës gjithësisë. Apo kjo kjo gjithësi sa herë ka pas laramani. Sa herë ka pas laramani, pse pse mundoni me ua imponu tjerëve ato botkuptimet që i keni ju. E në të njëjtën kohë ju neve na akuzoni se na jemi ata që imponojmë, na jemi ata që nuk pranojmë tjetër përveç se neve, jo be, neve na ka mësuar Islami shumë mirë. La ikraha fi din. Nuk ka dhunë fe, nuk ka imponim fe. Na duhet të jetojmë me krejt, na duhet të jemi të dobishëm për krejt, na duhet të jetojmë me krejt. Këto janë be rregullat, kjo është atë që na e kemi trashëgu brez pas brezi deri në këtë zaman. Edhe kështu do të funksionojna. Por kështu janë, të tillë janë. Le të vazhdojnë, Zoti i drejtoft, e Amin. i udhëzoft. Amin.